Francezët votojnë për të zgjedhur presidentin e ri të vendit mes shqetësimeve për krizën e eurozonës dhe nivelin e lartë të papunësisë. Presidenti aktual I qendrës së djathtë Nicolas Sarkozy kërkon zgjedhje në këtë post për një mandat të dytë, duke thënë se vetëm ai mund të garantojë një Francë të fortë, por Sarkozy përballet me një rival siç është socialisti François Hollande, që ka deklaruar se tashmë është rradha e të majtëve për të ardhur në pushtet. Në gar janë 10 kandidatë dhe nëse askush prej tyre nuk siguron më shumë se 50% të votave, do të ketë një balotazh mes 12 të votuarve më 6 maj. Në disa zona qendrat e votimit do të qëndrojnë të hapura deri në orën 18, ndërsa në qytetet e mëdha deri në 20 të mbrëmjes. Gjatorëve të vona të së dielës do të njoftojnë edhe rezultatet e para të votimit. Presidenti Sarkozy, që ka qëndruar në krye të shtetit që nga viti 2007, ka premtuar reduktimin e deficitit të madh buxhetor dhe taksimin e njerëzve që largohen nga vendi për arsye taksash, por ka kërcënuar të tërhiqet nga Schengeni, nëse anëtarët që nënshkruan marrëveshjen nuk do bëjnë më shumë për të ndalur emigracionin nga vendet jashtë Europës. Ndërsa Hollande ka premtuar rritjen e taksave për korporatat e mëdha dhe njerëzit që fitojnë më shumë se 1 milion euro në vit. Ai kërkon rritjen e pagës minimale, punësimin e 60.000 mësuesve të tjerë, si dhe uljen e moshës së pensionit nga 62 në 60 vjeç për disa kategori punonjësish. Nëse zgjidhet Hollande do të jetë presidenti I parë I majtë I Francës, që pas atij François Mitterrand që udhëhoqi vendin në dy mandate 7 vjeçar. Në vitet 1981-1995, aktualisht presidenti në Francë zgjidhet çdo 5 vjet. Hollande nga sondazhet shihet si favorit veçanërisht në raundin e dytë të zgjedhjeve. Mes kandidatëve të tjerë në gar janë edhe Marine Le Pen e ekstremit të djathtë dhe Jean-Luc Mélenchon I së majtës ekstreme, të cilët sipas anketimeve pritet të dalin në vendin e 3 dhe të 4.